Nita, debati yt me Ronaldo nuk duket dash fiktiv, duket një debat real që t'ka prekur vërtet. Çfarë të mërzitim? Arvana, tipat si Roni, pare, nuk është që mlëkundin fort, se e di qëllimin e ti pse e ka bërë këto. Ky prej fillimit e ka thonë që kom e cit prej vetës, kom e nxjerr prej shtëpis, krejt këto që fillimisht, po më vjen shumë keq që nuk është që mbajnë edhe shumë keq, ose nuk më lëndojnë, po faktit që mori guximin edhe më kapi për krahu, kur unë i thash, mos më prek, nuk thash që më shtyu ose më shkundi se reagoj me njerë shoqja e ti, po faktit që ti i thu dikujt mos më prek, se isha shtrit, jam të folë, mos më prej. Faktit që i thash mos më prek, a i vazhdoj me më prek. Unë e qështë e di, nuk ka drejt kërkush me të prek, me dorë, kur ti i thu mos më prek. Absolutisht. E patë edhe vetë videon, qka ka bo Roni, planet e ti në dhomë të rëfimet, loja e ti me miel, nuk ja kom këthy në të njëjtën monedh, puna e darkës, filloj isha me visin edhe me qetsorin, dy njerës që realisht i vlerësë jashtë zakonisht në këtë shpi, ishim të najtësu të kuzhina edhe si lider e ndjeva një loj përgjëtsie me ba diçka për Ronin. Ishte e gjithë ditën që ka hedhë mil në kritë cepat e shpis, edhe po i them qetsorit edhe visi, thash, ta bojmë një dark, thash, për Ronin, thash, edhe ullem e flasim qetë. Thjesht, thash, ideja ishte me i qetsu pak gjoknat, mu qetsu edhe Ronin, me folë si njerëz të ke fundit, qështë edhe kemi ba në ditën e parë kur ka hy Ronin, kur ka pas për flasje me Efin, ka kërku mu, kemi foli, kemi sëqaru, i kom ndihmu në këtë aspekt, mu ndrejsh me shoqen e vetë. Kjo ide u prit shumë keq, prej Ronis, e halama keq, që u fry edhe prej banorve tjerë, ti po e thu për këto, ti po e bën këto, ti po donë mu bo faktor, ti po donë, në me thonë, qka nuk u thanë atë dit, që realisht në fund të krit kësaj, unë jëmë shumë e qetë se unë di, që qëllimi jam ke shumë i sinqert edhe shumë i kjarë. Dekor, për gjithë të një për lotet, qëfar të mërziti, qëfar të preku? Nuk ishte kjo arsyja pse u për lota dhe u preka, ishin thjesht disa strese, disa gjana tjera që nështa i din kejsi, idea që folim, flasim shtu për gjana personale, kështu që kjo nuk ishte për Ronin. Ronin nuk ka riderin atë pikë, ajo ishte thjesht një natë pak ma e fështirë që e pata. Dojrë atje jashtë, për nuk u lidhë këto kjo me Ronin. Barove? Po. Mund të flasë Arbana? Po. Tashi, grabë dhe vajzët e kësaj shpije edhe jashtë, gjithë dhe aty në studio, e din shumë mirë që si që ka trajtuar Nita rastin e prekës të krau, që ishte ndryshe në krevat dhe ndryshe e kishte bërë të këdo marë fimit, e din që Ronaldo nuk është as dhunues, nuk është as intimidues, nuk është as si dhunë që mas agresive gjitha me radhë. Pas natës e primit dhe pas i Nita në qëtë 4 në nominim, Nisa këtë lojën në mjëllë, dhe thash, ja thash gjërat në sy katër vajzave dhe jo vetëm, edhe shkoj të krevati, sa po pash Nitën që shtrijet, sepse e tregon krejt ndryshe, nuk e kishe zënë akoma gjumi, dhe e prek shu të kravi, thash Nita merë energji për nesër, se duhe dhe e kisha ende në sensin, të lutem se e bërë si bledi edhe ti, të mbaroj, të lutem, të lashtë të gjoja, a do respektoj mirë tjetëri, se dhe tre javë kam betur, kam ikë brother, të respektoj mirë tjetëri, ti falinderi që nominove, dhe po thoja, Nita këtë e mori pa tjetër rasti radhës për të shfrytzuar nga Nita për të bërë viktimën si një grua e prekur në shtëpi, apo e dhunuar, apo ku ta di unë. Dele dhe jashtë vazhdon një person që do të sheshoj situatën, nuk vazhdon e pyë pse mprek e kështu gjëra shme radhë, po nejse, i kërkove falje, në gjëra që kishë kuptonë, në gjëra që sarohen e gjitha. Kur kërkove falje? Më ti që ke bërë gënjështare se olë, ta parë zotin, më i shpirë, djetë kam kërkuar falje në sy të bledit. Falje nuk e kërkojën kur ma kërkon ti. Kur unë e ndjej falje, kur unë e ndjej falje... Se të lajmë rova, se zgudzën me mprek me dorë kërkosh.
Olta, bërë që klutëm, falim derit. Vazhdo. Edhe po thoja, nuk e kam problem të situata, së kërkoj falit gjithë e merat, po gjëra më shëmtuar, Bana, është që këtu të dali lidera shpisë të trajtoj banorët si viktimë. Unë di që në këtë produksion ka psikolog që përveç operatorve që monitorojnë banorë dhe nuk po të kishin parë në e sejtë të quditshme, do më ishin, do ishin marë mua dhe do më kishe të trajtuar. Nita, mblodhi gjithë banorët, a thu se unë isha ishi alkoholizuar, apo i drëguar, apo divorcuar, dhe të bënim ato terapin që bëjnë këta njerës me këta problemet të tila, që qajnë halat me njëri tjetrin. Nuk besoj që ka qenë qëllimi i mirë Nitës kundrejt meje, megjithëse e falenderoj, por ka qenë qëllim për të vetmen arsye që Nita të dali sa më mirë që bën kështu lloj bamirësish. Sepse unë mendoj që një person që ta do të mirën, vjen të kap dhe të pyet, a dëshiron ta bëj këtë gjë për ty? Sepse në këtë shtëpi më Nita nuk kanë pasur vetëm një situatë të këqija, ka pasur Jacqueline, ka pasur Olta që la shpinë, ka pasur dhe Luizi, situata shumë të rënda, ka pasur dhe Efi, ka pasur shumë njerëz kanë pasur situata, po nuk është ngritur një ndonjë lider këtu të mbajë fjalim dhe të bëjë darka bamirësie për banorët e shtëpisë. Ka një produksion Nita që kujdeset për këto. Ka ca psikologë aty në produksion që shikojnë gjendje mendore dhe shpirtërore tonë. Një shok i mirë vjen dhe të pyet për hallet që ti ke. Po gjithsesi, besoj që një shok i mirë kesh treguar apo tregon arsyeën pse ma ke hedh miellin i parë në shtrat? Për qef e shpirt, çfarë arsye ka këtu? Mu nuk ma bën një shok për qef miellin shtrat. Po mirë, hajde rrim tash i vegetojmë. Plus nuk ka edhe ata të grupit që vazhdove prapë herën e dytë, nuk ta ktheva prapë. Sta ktheva prapë. Monita mos e fokus, mos e devijo tash i mbledhje në kuzhina që ishim këtu bo. Mbledhjen që bëre para banorëve të shëmtuar. Tash ti tregojmë njerëz për çka përdoret miellin. Po lëre më miellin se ajo është humor, o zemra ime. Je auto. Lëre miellin me shpirt, lëre miellin. Më lejoni të pyes pak disa nga banorët e tjerë në lidhje me kërkesën që Nita bëri për le të themi ndihmuar Ronaldon. Vis, çfarë mendon ti? Ne ishim në kuzhinë dhe na e tha si ide. Dhe në momentin që ndodhi siç ndodhi dhe Nita u ishte e prekur dhe po diskutonin, pastaj unë thashu nuk e di domethënë se tha se mori ashtu siç e kisha unë e kisha ndryshe. Ajo që i thash Nitës është ti e di, shpirti jot e di se për çaj ke bo, se si e ke bo. Edhe ti ke drejt me menu, me ofru qa mendove, dhe tjerët mos prit dhe më thënë ta aprovojnë gjithë, sepse dhe tjerët kanë drejt ta kundërshtojnë edhe mendojnë si qdunë ata, pra është opcionale.